keep on falling. Sta dëgjova çfarë the pandi? E kemi sqaruar me pandin këtë, nuk e di pse e diskuton këtë publikisht, e kemi gjys për gjys. Kemi marrë dhe lenga, mami ka anitës, kështu që e kemi adoptu gjys për gjys, 50-50 jemi pandin fat. Do shtosh diçka tuna? Pa tjetër që po. Kalita nga java në javë vjen lartë e më lartë artistikisht, edhe kështu, me performanca, sa që sot performoj bukvalisht mbi kokën tonë këtu, dhe ne kemi kaq shumë dashuri për Kanitën sa që edhe këtë e tolerojmë. Bravo Kanita, forca, shumë vota mbledhësonte. Suksese. Soni. Këtë tavolinën tonë në tundi këtu, ishe më i përqëndruar se kur të gjithë frazat mundoj t'i kuronte deri në fund me vibrato, lule shumë interesante sot kam dëgjuar nga Kanita. Dhe më vëqen është jenë tërkoverat më të bukur të folin nga Alicia Keys që kam dëgjuar. Alban? Edhe mua më ka pëlqyer në mënyrë të veçantë Kanita sonte, ndoshta edhe për faktin që e dëgjova në një tjetër version dhe në një tjetër pozit, ndoshta duhet i dëgjojmë të gjithë këtu nga një herë, sepse vjen shumë më ndryshe dhe mund ta vlerësoja në detaj. Ishte një performancë mbreslënse dhe unë dua të veçoj sidomos teknikën e saj vokale, mënyra se si i godet notat dhe se si e përdor atë teknikë natyrale, sepse nuk di as ta shpjegoj se si e ka, dhe për moshën e saj është me të vërtet wow. Bravo Kanita, vazhdo kështu. O Pandi, po më e bukura është kur fëmijët e gjeniu të vogël i marrin autografe Kanitës. Po, kam filluar. Ky ishte momenti më emocional, kemi marrë një emocion të drejt për drejt në lëkurë, kur quhet, e kemi pasur shumë pranë. Jam dakord me Albanin që mund të marrim dhe emocionet tjera. Imagino të vinte këtu grupi Natural, për shembull, me pantallona. Nuk jam dakord për Ksalët që të vinë këtu. Kushdo nga ata të dy të vi këtu, tavolina do thyhet. Edhe... Dhe këtë e them...
Në kuptimin metaforik të fjalës, po po deshe edhe fizik. Jo, sot Kanita tregoj vlera vokale dhe një teknik të jashtëzakonshme me pollin. Kam një porosi nga një zonjë 87 vjeçare, më ka thënë puthe pakat gocë për mua.